kur pritet me u zgjedh edhe posti i presidentes ose presidentit. Unë nuk shoh mundësi për blokadë, për shkak se nëse bazohemi në vendimin e gjykatës kushtetuese në rastin e Pacollit, deputet janë të obliguar bazë kushtetutës me marrë pjesë në votim. Edhe nëse nuk zgjedhen 2 rundet e parë, do duhej me u zgjedh me 61 vota në rondën e tretë. Pra që i bjen me qenë të pranishëm. Me qenë pranishëm, unë nuk kanë luksin partitë politike me lujtë edhe në herë edhe me dalë ose me bloku, për shkak se po duket që kjo blokada 10 mujore, edhe pse mendimin tim ka qenë kryekput fjesa më e madhe e fajit e vetëvendosjes, prap i ka shku për shtati vetëvendosjes. Nuk ka për shtat, ose ka paketuti publiku që është të dorën zemër. Në fakt, është zotësia e partisë në pushtet që kam rrime i binë qytetarë se blokada nuk është faji saj, po është i partive opozitare. Andaj, nëse shkohet prap në zgjedhjen, prap menoj që në këtë konstelacion politik, partive politike opozitare nuk i konvenon edhe një raund i zgjedhjeve, për shkak se LDK vetëm pritet me hi në procesin e brendshëm zgjedhor, edhe një lider i ri i partisë nuk mundet me rreziku brenda 2-3 muajve që e merr partia prap me hy në garë zgjedhore. Njësoj edhe për Partinë Demokratike të Kosovës, AK vetëm po duket që dy parë zgjedhje me nëzi po e kalon pragon, edhe nuk është prit ndoshta që kalon prago pa nisme në kësaj radhe. Po diçka që mundet me ndryshu është vendimi në Hag, edhe nëse është vendim lirues për ish-krerët të OÇK-s edhe ish-krerët e Partisë Demokratike të Kosovës, e cilët munden me u kthy dhe me marrë pjesë procesin zgjedhor, kjo pastaj mundet me i përzi. Tash nëse partitë opozitare, sidomos PDK, shpreson këtë dhe mundet edhe me lujt me këtë kartë. Mirë po, rezultati sidomos i viteve të kaluar ka treguar që vetëvendosja sidomos Albin Kurti është shumë hapa para sa i përket mendimit të opsioneve, edhe krejt ajo zvarritje dhe krejt ato i ka përruqë në fund në zgjedhjet e 28 dhjetorit me qit para aktit krym, ku ky 50% është edhe rezultati ardhjes së mërgatës në Kosovë, për shkak se nëse i shikon numrat të daljes në zgjedhje në shkurt vitit 2025 në dhjetor 2025, spako rezultate preliminare kanë treguar që ka pas dalje më të vogël,